Këshilli I Bashkisë së Shkodrës ka zhvilluar mbledhjen e radhës së tij në këtë fund të muajit nëntor dhe në këtë atmosferë festash në qytetin e Shkodrës. Por ashtu siç ndodh thuajse çdo herë, edhe këtë radhë këshilltarët e bashkisë nuk arrinë të përshtaten me zbatimin e orarit, duke nisur me vonesë këtë mbledhje të radhës. Megjithatë, kjo mbledhje ka kaluar pa shumë debate, përveç kërkesës së kryetarit të grupit të këshilltarëve të Partisë Socialiste, I cili ka kërkuar më shumë vëmendje për aktivitetet në datën 29 nëntor. Duke përshtet komisionin në Këshilli, ka artur një program për festat, kam dy vërëti, e para ishte pjesërisht ajo që Pashka Shkiri pa të shkrume, e cila ka lidhje me të shkumen dhe vendosjen e kurorave nga ekipi përfaqësues I bashkisë dhe mbarëzat dëshmorëve, sepse këtu është shkruar tekstualisht, vendosja e kurorave është tek monumenti I heroit Luiz Gurakuqi dhe më pas në mbarëzat e Ermajit. Patjetër që me shku te mbarëzat dëshmorëve dhe mundësisht me shku te monumenti I Sapunit të Lindit që ka qenë pjesa ushtarake e shpallës së pavarësisë. E dyta, përshëndes fort organizatorët e programuesit e kësa jave festash, dhe I falenderoj që më në fund kam pranuar që data 29 nëntor është dita shtirimit, sepse është pjesë e programit. Por, du me shtu që 29 nëntor jo vetëm që është dita shtirimit, por të rritet paksa aktivitetet në këtë datë me qëllim që të jepet vlera, sepse jena me 70 vjetorin e shtirimit dhe është dita e fitores me fashizmin, ku kena kënë pjesë e koalicionit antifashist botnor. Megjithatë, pavarësisht vonesave në këtë mbledhje të Këshillit të Bashkisë së Shkodrës, janë miratuar të gjitha pikat e rendit të ditës, me cilave projekt vendimi për dhënien e ndihmës ekonomike të paaftësisë dhe invalidëve të punës për muajin nëntor 2014, shqyrtimi I relacionit të Komisionit të Strehimit për shpërndarjen e 7 apartamenteve të mbetura të palikuiduara në Entin Kombëtar të Banesave, si dhe projekt vendimi për ndryshim të tabelës për funksion honorare të miratuar me vendim të Këshillit të Bashkisë numër 5 të datës 31 janar 2014 për koncertin ndërmendje 2014, si dhe projekt vendimin për miratimin e ndarjes sipas projekteve artistike të fondit prej 2500 lekë të miratuar në vendimin e Këshillit të Bashkisë të datës 31 janar 2014 për aktivitetin skenik vjetor të teatrit Migjeni.